Mirë, ne do të vazhdojmë të flasim për situatën në veri të Kosovës. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente për një bisedë zonjën Alma Lama, analiste, ish deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zonja Lama, ju përshëndes, faleminderit që jeni me mua në këtë bisedë për të komentuar atë se çfarë po ndodh në veri të Kosovës. Përshëndetje edhe për ju. Zonja Lama, çfarë po ndodh në veri? Po, çfarë po ndodh? Cili është shkaku? Pse arritëm deri këtu? Sigurisht ajo çfarë po ndodh tani është që situata në dorë ka marrë bashkia ndërkombëtare, saktësisht trupat e KFOR-it, paqëruajtësit ndërkombëtar, që po përkujdesen për sigurinë dhe për të mbajtur të dy palët, pra si forcat e policisë së Kosovës, ashtu edhe protestuesit serb në distancë në mënyrë që në radhë të parë të evitohen të evitohet çfarë do lloj kontakti fizik dhe konflikti fizik ndërmjet dy palëve në mënyrë që të evitohet ndonjë viktimë e mundshme, pasi situata është shumë e tensionuar. Nga ana tjetër është vënë në punë diplomacia, presioni ndërkombëtar për të dyja palët, por veçanërisht për Kosovën, pasi ajo po konsiderohet si vendi që provokoi në fakt këto tensione, të cilët konsiderohen të panevojshme. A provokoi Kosova? Padyshim që provokoi, ndërmori veprime politike të cilat ishin të panevojshme në emër të demokracisë dhe sundimit të ligjit për të instaluar me forcë kryetarët e zgjedhur, por realisht pa legitimitet, për të instaluar në ndërtesat e komunave në veri të Kosovës, duke ditur fare mirë dhe duke pasur paralajmërimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Kuintit dhe kërkesën e tyre që ato të mos dërgohen me forcë, të mos dërgohen në mënyrë që të evitohen pikërisht këto lloj tensionesh. Zonja Lama, apo jo? Sigurisht i njohën këto zgjedhje. I njohën zgjedhjet sepse zgjedhjet u mbajtën nga Qeveria e Kosovës dhe ishin të lira dhe demokratike në kuptimin që të gjithëve ju ofrua mundësia për të votuar. Por këto zgjedhje u bojkotuan nga komuniteti serb dhe si të tilla me një pjesëmarrje prej 5-3-4%, maksimumi 5%, atyre ju mungon legitimiteti demokratik. Pra, është realizuar procedura demokratike, lishmëria, por ju mungon legitimiteti i përfaqësimit. Dhe ata kryetarë të cilët janë zgjedhur e dinë fare mirë që nuk përfaqësojnë shumicën, që shumica është serbe në veri të Kosovës. Por sigurisht që vendet e Kuintit bën thirrje që në fillim që merrni pjesë në zgjedhje, u pajtuan, nuk është se ishte këshilla tyre që të zhvilloheshin zgjedhjet kur ishte paralajmëruar bojkoti, por u pajtuan që ta mbështesnin qeverinë në organizimin e zgjedhjeve dhe në njohjen e zgjedhjeve, por nga ana tjetër thanë bëni kujdes sepse këtyre zgjedhjeve ju mungon legitimiteti. Këtyre njerëzve që janë zgjedhur ju mungon legitimiteti dhe sidomos mos provokoni situatën në një kohë kur po vazhdon dialogu dhe kërkohet një zgjidhje politike. Realisht qeveria Kurti gaboi sepse i bëri nder Beogradit, Vučićit saktësisht, me veprimet e tij të cilat dihet se si përfundojnë. Dihet që krijohen tensione. Nuk është vështirë të krijosh tensione në veri të Kosovës, por sigurisht që fajtori është Serbia. Ne gjithë ato e dimë, sepse serbët në veri janë instrument i Beogradit. Po, pikërisht, a ka ndryhyr Beogradi në veri të Kosovës, zonja Lama, është ky një skenar? Shiko, i Beogradit, i Aleksandrit Beogradi, Kucic. Beogradi është vazhdimisht prezent në veri të Kosovës. Për çfarë do lloj vendimi apo veprimi politik që ndërmarrin strukturat politike, parapolitike, strukturat e sigurisë dhe qytetarët e zakonshëm të cilët realisht nuk janë krejtësisht të lirë. Pra, Beogradi e kontrollon pjesën veriore të Kosovës, dhe ajo çfarë kërkohet është një zgjidhje politike, sepse është provuar edhe më parë që të zgjidhet me forcë, por realisht nuk ka qenë e mundur, pasi kryefjala ose krye interesi i të gjithëve, sidomos i bashkisë ndërkombëtare dhe paqëruesve, është që të mos shkaktohen viktima, mos të ketë humbje të jetëve si nga ana e trupave paqëruesve, pra e KFOR-it, ashtu e policisë apo e qytetarëve serb, se pastaj në momentin që ka gjakderdhje, pastaj problemet komplikohen dhe situata përshkallëzon dhe mund të marrë dimensione të tjera. Pra, e theksoj, kërkohet zgjidhje politike. Kurti nuk i dëgjoi dhe solli Kosovën në pozitën që ajo të ndëshkohet
publikisht, të ndërmerren sanksionet, të përjashtohet nga programi ushtarak pjesëmarrja në ushtrimet e Defender Europe, do me thënë u theshur nga ushtria amerikane, që është një goditje jo e vogël për Kosovën, dhe pritën edhe ndëshkimet të tjera. Sot kishim edhe presidentin francez, i cili akuzon drejt për drejt Kosovën. Pra, kur ndërmerën këto veprime, duhet të dihen edhe pasojat. Dhe Zoti Kurti besoj që i di mirë, nuk është se nuk i dihet sa herë ka pasur veprime të tilla të njanshme, e kanë provokuar situatën në veri. Sigurisht që situata tensionohet në veri, po letë mos jetë qeveria e Kosovës ajo që e tensionon ose e nxit provokimin siç ishte edhe ajo me targat. Dhe të pritet një zgjidhje politike, sado që ajo mund të marrë kohë. Ju that zonja Lama që pritet ndëshkime të tjera. Çfarë do të thotë kjo? Mund të përkthehet kjo në një ndryshim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Mund të ketë sanksione edhe më të rënda ndaj Kosovës? Unë besoj që po, mund të ketë masa të tjera të përshkallëzuara, si kjo që ndodhi tani nuk ka pasur asnjëherë, nuk ka pasur një gjuhë kaq deklarative dhe konfrontuese mes qeverisë së Kosovës dhe Shtetit Bashkuara të Amerikës. Do të thonë, ne kishim deklaratën e sekretarit Blinken, i cili thot drejt për drejt që raportet tona ndërmjet dy shteteve, raportet bilaterale do të shikohen, pra do të mund të humbim nga këto raporte. Kemi deklaratën ambasadorit amerikan në Prishtinë që thotë ne nuk kemi vullnet për ta ndihmuar Kosovën në çështjen e njohjeve apo të integrimeve euroatlantike, dhe në këtë fushë mund të vinë edhe sanksionet e tjera, po kështu në programe të ndryshme që lidhen me sigurinë, me mbrojtjen, me izolimin e Kosovës deri edhe tek lista e zeza apo shpallja personave non grata, për gjithë ata që jo vetëm që nuk dëgjojnë këshillat e SBA-ve si mbrojtës të sigurisë dhe paqes në rajon dhe të NATO-s e të BE-s, por që nxisin tensione. Dhe fatkesisht Zoti Kurti tani po bën sikur në deklarimet e tij sikur është i befasuar nga kjo përgjigje e SBA-s, por ai ka qenë i paralajmëruar në vazhdimsi ditë më përpara që mos ndërmerrni hapat njashëm që shkaktojnë trazira. Duke mos marrë parasysh të arrinte me këtë vendim, me këto masa që ndërmori zonja Lama? U mendoj që mund të jenë dy arsye. E para, Zoti Kurti me të qeveria e tij ka dështuar totalisht në qeverisjen e Kosovës, domethënë në qeverisjen e brendshme, dhe në të gjitha fushat. Në të gjitha fushat, në ekonomi, në shëndetësi, në arsim, në siguri, edhe për çështjet e korrupsionit ka pasur afera të publikuara dhe shumë të rënda për qeverinë e tij, duke pasur parasysh që lufta kundër korrupsionit ka qenë një nga kauzat kryesore. Domethënë është një dështim total në të gjitha fushat dhe ndoshta për të tërhequr vëmendjen apo gjithmonë siç veprojnë liderët ballkanik hapin çështje më të mëdha në rastin konkret. Në veri të Kosovës vazhdimisht krijohen probleme në mënyrë që të tërhiqet vëmendja nga dështimi, por kështu, sidomos nga deklarata e tij e sotme atje në Bratislavë ku është, duket që mund të jetë edhe një skenar i dytë, por që se përjashton njëra tjetrën, domethënë asnjëra nga këto arsye, mund të jetë krimi i trazirave tani, problemeve tani në mënyrë që të gjejmë më pas justifikime për themelimin e asociacionit që realisht mund të quhet asociacion, por do të jetë një autonomi goxha e zgjeruar për serbët në veri të Kosovës. Mund të ketë arsye të tjera, nuk e di, por çfarë do lloj arsye që ka ai, konfrontimi dhe lëndimi i raporteve me SBA-n është një gabim strategjik dhe me pasoja për Kosovën. Ka një zgjidhje tani, çfarë mund të bëjë tani Albin Kurti, zonja Lama? Mendoj që SBA-ja i ka dhënë zgjidhje, i ka dhënë mundësinë që edhe një herë të tërhiqet, duke i bërë dy kërkesa të thjeshta dhe lehtësisht të plotësueshme, kur i ka kërkuar që të tërheqen forcat speciale nga ndërtesat e komunave, më thënë, kjo është e para, dhe të mos kërkoj që të instaloj kryetarët e komunave me forcë në veri të Kosovës. Më thënë, të dyja janë kërkesat të arsyeshme, nuk kanë kërkuar që të tërhiqen tërsisht forcat policore nga veri i Kosovës, dhe kjo duhet vlerësuar, është shumë e rëndësishme, por të mos harrojmë që mund në një fazë tjetër, nëse tensionet vazhdojnë si të tilla, dhe më thënë, vazhdo të ketë tensione,
edhe një kërkesë e tillë mund të vi dhe pasaj sigurinë ta marr plotësisht në duar kfori, si mision paqëruesës në përputhje edhe me misionin e tij. Uroj që të mos vi puna deri aty, uroj që të zoti Kurti të tërhiqet dhe të dëgjoj këshillat e atyre që garantojnë sovranitetin e Kosovës. Nuk mund të flasësh në emër të bësh veprime në emër të sovranitetit, të vendosjes së sovranitetit apo të sundimit të ligjit dhe të demokracisë, sakoj që jo vetëm që sovranitetin nuk e garanton vetë, sepse ke një ushtri të huaj që ta garanton atë, që është ushtria NATO-s, por edhe të demokracisë dhe të implementimit të saj, apo të ligjshmërisë, siç thotë zoti Kurti, sakoj që nuk ekzistojnë kushtet, parakushtet themelore për këtë që është paqja dhe siguria. Pra nuk mund të funksionojë as kryetaret e zgjedhur, as me kaq vota, as me më shumë vota, sa kohë që në veri ka tensione. Është absurde, do më thënë që të shkosh, të qosh kryetaret e komunave me polici speciale. Kjo nuk mund të funksionoj. Kërkohet zgjidhje politike dhe diplomacia dhe arti i ti, politik dhe diplomatik, do duhej që të fiton të më shumë bështetje për veprimet e ti, për kauzat e ti, për ligjshmërinë, për demokracinë, për shtrirjen e sovranitetit, të fiton të më shumë bështetje në përmjet bashkëpunimit me SBA-n. Nuk mund të prishësh ti raportet me lokomotivën e bashkësisë ndërkombëtare, me lokomotivën e NATO-s, dhe pastaj të thuash pse na ndodhi kjo. SBA-ja e vë në lëvizje të gjithë bashkësinë ndërkombëtare pro-Kosovës. Sot, zoti Kurti ka sill situatën kur Kosova ndëshkohet, ndërsa Serbia, në vend që të marrë ajo sankcione për sjelljet e saj, ajo shihet si partner. Ju do thoni, pse Kosova? Sepse SBA-ja nuk pret dhe nuk ka se si të presë që Kosova të sillet në mënyrë destruktive, edhe sidomos të mos dëgjoj këshillat e saj, sakoj që ata janë mbështetësit kryesor. Nuk pret nga Serbia që të sillet në mënyrë konstruktive apo si partnere. Prandaj, u pa edhe sot, edhe dje, në deklarime, do më thënë, të Rusis dhe të Kinës, kush janë partnerët e Serbisë. Për një rëmuj në veri të Kosovës, më thënë, një vend kaq i vogël e tjerë, mori për masa globale, sa që patëm edhe deklaratat të dy ministrive të këtyre dy vendeve, të cilët e përdorin këtë situatë për sigurisht për kusuret e tyre me Shtetet Bashkuarat Amerikës. E qartë, zonja Lama, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për opinionet tuaja që ndatë në Euronews Albania. Faleminderit dhe ju.